Edhe pse ka mbërritur në Tiranë vetëm pak ditë më parë, ambasadori amerikan Donald Lu ka nisur të shprehë hapur pritshmëritë për qeverinë shqiptare. Ndërsa ndodhi në Elbasan, vizitën e tij të parë jashtë Tiranës, në Twitterin e ambasadës amerikane shkruhej: "Ambasadori Lu shpreson që qeveria shqiptare të rrisë financimin për OJF-t që ofrojnë shërbim asistencë për viktimat." Sa kaq në Elbasan, diplomati amerikan ka vizituar Bashkinë e qytetit, ku prit nga Kryebashkiaku Qazim Sejdini. Ambasadori amerikan tha se zgjodhi Elbasanin për historinë e tij. Jam shumë i kënaqur që udhëtimin tim të parë jashtë kryeqytetit e bë në Elbasan. Historia e pasur e Elbasanit dhe bukuria e tij janë shumë të mirë njohura. Kryebashkiaku përfitoi nga ky takim me ambasadorin amerikan për të sqaruar se Elbasani do të jetë krejt ndryshe në 4 vjeçarin që vjen, duke lënë të kuptohet për një rikandidim të tij. Bisedon për problemet e qytetit, për zhvillimin ekonomik të qytetit, për planet e mëtejshme me reformën e re territoriale, për zgjedhjet dhe shumë probleme të tjera që kanë bënë me jetën e përditshme të qytetit. Ju kam thënë dhe vazhdoj të them, Elbasani do të jetë diçka krejt ndryshe në këtë 4 vjet që vijnë. Pas takimit në Bashki, ambasadori amerikan dhe Sejdini kanë zhvilluar një vizitë në qytet, në monumentin e arsimit për të vijuar më pas në bazilikën e Bezistanit, monumentin e patriotit Aqif Pasha dhe kalanë Elbasanit.